shqiptar në Luginën e Preshevës. Përshëndetje, kënaqësi. Përshëndetje nga Lugina e Preshevës. Zoti Mustafi, si keni parë në fakt këto zhvillime të fundit, ku po të çojnë në situatën e Kosovës së pari? Pastaj ndalemi më konkretisht tek Lugina e Preshevës. E para pas të kalimit të pengesave përgjithësisht barikadave në veriun e Kosovës, kemi hyrë në një fazë të re sa i përket intensifikimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe zoti Escobar dhe Lajçak janë duke kryer konsultime sa i përket faktorëve të rëndësishëm në këtë proces dhe krahas kësaj sigurisht NATO mbetet njëri ndër faktorët më të rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor e aq më tepër në ruajtjen e paqes në këtë hapësirë. Për më tepër, konsideroj që po futemi në intensitetin dhe tensionin e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë për të arritur një marrëveshje përfundimtare ndërkombëtarisht të obligueshme edhe për Serbinë edhe për Kosovën e përfundimisht për të vendosur një paqe e qëndrueshme edhe në këtë pjesë të Ballkanit Perëndimor. Ku qëndron, sipas jush, Lugina e Preshevës në këtë moment që cilësohet si kyç në fakt? Do doja që përpara se t'ju lija të flisnit, të riktheja në vëmendje një nga shkrimet më të fundit që ka bërë drejtori i programit për ndërtimin e paqes në Institutin e Studimit të Drejtave të Njeriut në Universitetin e Columbia's, ndjes David Phillips, i cili ndërsa është ndalur dhe ka folur për çështjen e asociacionit apo të njohjes reciproke, ka thënë që e gjithë kjo nuk mund të bëhet pa arritur të njëjtën gjë në Luginën e Preshevës. Ku është Lugina e Preshevës në këto momente? Po, ne jemi në komunikim pothuajse të përditshëm sa i përket qeverisë së Kosovës, jemi vazhdimisht kem kërkuar kërkesat tona, kem shtruar para qeverisë së Kosovës, gjithashtu kem shtruar kërkesat tona edhe para ambasadës ndërkombëtare kur kemi kërkuar që çështja e Luginës së Preshevës të jetë pjesë e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, padur parasysh që është pjesë e këtij konteksti dhe nuk mund të arrihet një paqe e qëndrueshme mes Kosovës dhe Serbisë pa trajtuar edhe çështjen e Luginës së Preshevës. Ju kujtoj që paraprakisht ne kishim edhe disa vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku bashkëbiseduam me State Departamentin pjesëtarë të State Departamentit, të Kongresit, të Senatit, për të lëpuar dhe avokuar që çështja e Luginës së Preshevës të jetë pjesë e kësaj marrëveshje. Për ne është shumë e rëndësishme që qëllimi i normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë është i pamundur në rast se çështja e Luginës së Preshevës nuk është e trajtuar në kuadër të kësaj marrëveshje dhe nuk gjen një zgjidhje fatlume në këtë marrëveshje. Ajo që dua të theksoj, atë që kem thonë edhe përbashkëse ndërkombëtare dhe gjithë tjerëve se është e papranueshme, përkatësisht nuk ka asnjë arsye që një komuniteti të adresohet një mori të drejtash dhe lirish e në anën tjetër Serbia t'ia mohoj komunitetit shqiptar, po të njëjtë edhe të drejtat më fundamentale që i takojnë drejtave të njerëzit dhe komunitetin. Kështu që për që jenë të rinë fund të sinqertë, ajo që është rëndësishme sigurisht që do duhet të arrijë një marrëveshje, për më tepër kryeministri Kurti ka paralajmëruar që do të jetë këto muaj e fillim vitit shumë krucial sa i përket përparimit në dialog, e aq më tepër të arrijë kjo marrëveshje që do të vendosë paqen e qëndrueshme, e kjo paqe e qëndrueshme pa Luginën e Preshevës konsideroj që është e pamundshme. Keni ju, ka Lugina e Preshevës kërkesa konkrete, ndërsa thoni që jeni drejtuar ndërkombëtarve, e keni shprehur këtë qëndrim tuaj edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë kërkohet nga Lugina?